Gjithashtu dhe qasje në udhërëfyës internacional
për menaxhimin e komponentave të sindromës metabolike. Dhe rezultatet e kemi ndarë në 4 grupe kryesore, në menaxhimin farmakologjik të obezitetit, menaxhimin farmakologjik të dislipidemisë, menaxhimin farmakologjik të hipertensionit dhe menaxhimin farmakologjik të hiperglikemisë. Fillimisht, filloj me menaxhimin farmakologjik të obezitetit në sindromën metabolike, një ullje për 5-10% e peshës trupore të një personi diagnostikuar me sindromën metabolike i ullë të gjitha komponentet i gjithë të gjitha komponenta tjera të sindromës metabolike. Orlistat është medikament i parë cilin e kemi shqyrtu, orlistat është medikament në i vjetër cili përdoret kundër obezitetit, është i aprovuar edhe nga FDA dhe Agjencia Evropiane e Barnave në vitet të fundit të shekullit 20. Në anë të mekanizmit që e ka veprim inhibimit të lipazave pankreatike dhe gastrointestinale, e bën pengesën e hidrolizës të acideve yndyrore dhe kështu e pengon absorbimin e diku të 1/3 të acideve yndyrore. Bashkë për këtë arsye, në përdorimin afatgjatë mundet me qenë nevojshme marrja e vitaminave A, D, E dhe K, për shkak se ky medikament e pengon absorbimin e vitaminave të cilat tretën në yndyrë. Sipas ulëmtimit Zendos, i cili e ka ulëmtuar kapacitetin në klinik të Orlistat, ky ulëmtim ka marrë në përfundim që Orlistat ka shkaktuar humbje prej 2.4% pas 4 viteve. Por gjithashtu e ka ulur riskun e zhvillimit të diabet mellitus tip 2 për 9.0% krahasuar me grupin e trajtuar me placebo, për gjashtë i cili ka pasur një reduktim të riskut për 6.2%. Gjithashtu ka bërë përmirësimin e rezistencës insulinike, përmirësimin e profilit lipidik edhe ulje në presionit të gjakut. Medikamenti tjetër është kombinimi i fentermin topiramat. Topiramat është një medikament i cili përdoret tek personat të cilat bujnë nga epilepsia. Edhe bashkë ka qenë arsyeja pse personat të cilat janë traktuar me topiramat dhe kanë pasur humbje peshe, kanë shty ulëmtuesit me e shqyrtu efektin anti-obezitet të këtij medikamenti. Përdoret ky kombinim me rritje graduale të dozës për shkak se mi pengu efektet anësore, gjithashtu edhe kur tërheqet medikament duhet me pas tërheqje graduale për shkak të rrezikut për zhvillimin e konvulsioneve tek personat të cilët janë të predispozuar për zhvillimin e konvulsioneve. Efikasiteti klinik i këtij medikamenti është shqyrtuar nga tre ulëmtime kryesore, Equip, Conquer dhe Sequel. Ulëmtimet Equip dhe Conquer kanë qenë ulëmtime nivjeçare, të cilat e kanë shqyrtu efikasitetin e fentermin të biramat dhe kanë tregu rezultate pozitive. Në ullëntimin Equip ka pasur një humbje mesatare për 10.9% të peshës. Ullëntimi Conquer me dy dozime ka pasur një humbje peshë për 7.8% dhe 9.8% respektivisht. Ullëntimi Sequel është një ullëntimi cili ka marrë personat të cilët kanë qenë ullëntimin Conquer dhe ka shqyrtu menaxhimin afatgjatë të humbjes së peshës me këtë medikament. Pas 2 viteve kanë dalë rezultate pozitive me humbje peshe për 9.3% edhe 10.5% respektivisht. Naltrekson bupropion është një medikament tjetër i cili gjithashtu ka sipas ulëmtimeve klinike ka treguar efikasitet të lartë në humbjen e peshës. Ky medikament gjithashtu duhet me fillu me një dozim gradual më të vogël duke rritur dozën, edhe është rëndësishme që të këta pacientat trajtuar me këtë medikament duhen më monitoru për simptomat depresionit dhe ideje suicidale. Liraglutid, si një agonist i glukagon like peptidinishit, një hormon i cili është i njohur edhe përdoret për trajtimin e diabetit me tip 2, dihet se e ullë nivelin e glukozës esu, por gjithashtu ky hormon inkretin nga dalëson zbrazin gastrike, shkakton gjithashtu edhe ngopje postprandiale dhe në kështu dhe më thonë dimon me humbjen e peshës. Lirë në tyci agonisti këti hormoni fillohet me një dozë prej 0.6 mg një herë në ditë, duke rritur dozën deri në 3 mg që do javë. Gjithashtu për shkak të efektet anësore, efektet më i shpesh të raportuar ka qenë nauzea. Liraglutid ka benefit se nuk e kontribon në rritjen e incidencës së sëmundjeve kardiovaskulare tek personat me diabet mellitus tip 2. Në këtë përfundim ka arritur ulëmtimi lider, i cili ka konkluduar se vdekja nga shkaqet kardiovaskulare të personat e trajtuar me liraglutid krahasuar me ata placebo ka qenë më e vogël.
Se më gëdit, një medikament I cili është ingjajshëm, është analog I këti hormoni, ka përparsin nga ndaj vera glutitit se administrohet një herë në javë. Përderi sa vera glutit duhet më administru që zotit, se më glutit si një medikament me rinjë I cili endot është duke u shërtu, administrohet një herë në javë, edhe si bazis në glutimeve ka të regu efekte pozitive. So, I përket menaxhimit farmakologjik të dislipidemive në sindromën metabolike, linja parë ndesin statinat. Statinat, me veprimin e tyre të uljes së sintezës kolesterolit në melqi duke inhibu enzime hidroksimetil glutarik koenzima A reduktoza, kanë efekte të ndryshme me lipide. Për sindromën metabolike, kanë qenë të rëndësishme, janë të rëndësishme, rritja nivelit të HDL kolesterolit, e cila është raportuar të jetë për 1-10%, dhe ulja ngritja nivelit të dhe kolesterolit dhe ulja nivelit të trigliceridëve për 10-20%. Si pas një meta-analizë të realizuar nga një meta-analizë të realizuar e cila I ka krahasuar kulumtimet të cilat kanë përdorur statin me placebo dhe kulumtimet të cilat kanë përdorur statin me dozë më të madhe statinës, këto kulumtimet me dozë më të madhe të statinës për çdo ulje, 1 milimol litër të LDL kolesterolit ka treguar ulje të gjarëve madhore kardiovaskulare përafërsisht 22% dhe një ulje të përgjithshme të mortalitetit për 10% për 5 viteve. Efekti pansorë të statinave më shpesh që është miopatia, efekti më I rëndë është radiomializa e cila zakonisht mundet me ndodhë gjatë kombinimit edhe me fibrote. Inhibitorët e absorbimit të kolesterolit me përfaqësuesin e tyre ezetimib e bëjnë inhibimin e absorbimit të kolesterolit dietar edhe biliar në nivelin vrashbordër të zorëve. Këto medikamente kanë treguar gjithashtu efikasitet, sidomos kur janë kombinuar me statina, edhe rekomandohen të jenë linja dytë e terapisë duke I bashkuar me statina kur dozat të statinave janë arritur dozat maksimale dhe nuk ka pas efikasitet të madh ose kur nuk mundet më përdorë statina për çfarë do arsye. Fibratët si medikamente tjera kanë treguar që kanë efikasitet të përgjithshëm më të vogël se të statinave. Por një modulator I ri selektiv temafibrati është raportuar me pas të ketë një efikasitet të madh në uljen e lipoproteinave të cilat janë të pasura me trigliceridë. Medikamentet të tjera të cilat I kemi shërtu në punimin tonë kanë qenë gjithashtu edhe inhibitorë të proprotein konvertaz subtisilin keksin kitinon, acidet gjyndërore N3 ose omega 3 dhe acidin nikotinik. Sa I përket hipertensionit në sindrome metabolike, indikohet fillimi terapisë kur ka rritur presioni gjakut mbi 140-90 mm shtyllës së shipës. Çdo strategji e cila përdoret në trajtimin e hipertensionit në sindromen metabolike duhet të ketë një ACE inhibitor ose bllokues të receptorit të angiotensinës. Për shkak se këto medikamente janë treguar që janë nefroprotektive, gjithashtu e ulin incidencën e zhvillimit të diabetit mellitus tip 2, edhe kanë efekte në përgjithësi pozitive tek personat me sindrom metabolike. Por këto dy medikamente nuk duhen të kombinohen bashkë, për shkak se mundin të japin efekte renale avancore shtesë. Medikamentet tjera të cilat janë treguar të efikase në për menaxhimin e sindromës metabolike, gjithashtu janë bllokuese të kanalit të kalciumit, edhe diuretikët si një linjë më e tretë. Diuretikët preferohen të jenë kryesisht ata të cilët dëlojnë kaliumin, pasi që hipokalemia mundet të përpicu hipertikemi. Një hulumtim tek pacientët hipertenziv me sindrom metabolike ose diabet mellitus tip 2 I ka analizu disa medikamente, për tyre kanë qenë perindoprili, nitrendipina, amlodipina, telmisartoni, hidroklortiazidi dhe nevivoloni, por ka pas edhe shumë medikamente tjera, si spirën dhe neftoni. Ulja më signifikante presionit sistolik dhe presionit diastolik është arritur me kombinimin e medikamenteve telmisartan, hidroklortiazid dhe spironin lakton. Përdorimi beta-blokatorëve në anën tjetër është I kontraindikuar të sindroma metabolike. Kjo për beta-blokatorët tradicional, për arsye se mujnë me sjellë një dislipidemi, një përkeqësim të tolerancës me glukozë, gjithashtu edhe mujnë me pengu humje në peshë. Por beta-blokatorët më të ri vasodilatatorë, sa I përket profilit lipidik, kanë treguar efekt neutral ose në disa raste edhe efekt të favorshëm.
Së kërket menaxhimit farmakologjik të hiperglikemisë në sindromën metabolike, linja parë mbetet metformina. Metformina si pjesë e grupit të bikoanidëve, e cila dihet se përdoret në trajtimin e diabetit mellitus tip 2, përveç uljes së nivelit të glukozës esull, gjithashtu bën prevenimin e zhvillimit të diabetit mellitus tip 2, nëse nuk shkakton humbje peshe të pakta e mban neutrale peshen dhe rezistencën në insulinë. Një volumtim të cilin e kisha cej, është volumtimi nga Diabetes Prevention Program, një volumtim i madh i cili ka përfaqë në përfundim se metformina ulë incidencën e diabetit për 31% krahasuar me placebo pas një ndjekje për 28 ditëre. Medikamentet tjera të cilat mund të përdoren në menaxhimin e hiperglikemisë në sindromin metabolike janë agonistët e receptorit të glukagonit, vetëm folëm për liraglutidin pak para. Këto medikamente mundën me qenë me veprim të shkurt edhe me veprim të gjatë. Medikamentet me veprim të shkurt kryesisht mbulojnë periudhën postprandiale, por medikamentet me veprim të gjatë përveç periudhës postprandiale gjithashtu mundin me ulë nivelet e glukozës esë. Medikamente tjera të rëndësishme, të cilat janë edhe në volumtim të sipër, por edhe tregohen se nuk kanë efekt anësore të mëdha, janë inhibitorë të dipeptidit gazës 4. Këto medikamente janë treguar efektive përveç ulljes së nivelit të glukozës, gjithashtu edhe lehtësojnë hipertensionin, rregullojnë profilin lipidik dhe ulljen e peshës. Për sindromin metabolike ka shumë për të diskutuar, po diçka që kisha cek është se sipas dhënave të CDC në vitin 2017, 12.2% adultë në SHBA uajnë nga diabeti mellitus tip 2. Incidenca aktiv e diabetit rritet me mosh, duke arritur kulmin prej 25.2% të personat e mbi 65 vjeç. Incidenca e sindromës metabolike nuk dihet sakt, po mendohet që është deri 3 herë më e madhe se diabeti mellitus tip 2. Prandaj, dikur rreth 2 miliard njerëz në botë uajnë nga sindroma metabolike. Kjo epidemi nuk është që është zhvilluar me njëherë edhe mundet më largu me njëherë, prandaj shënjestrimi i popullatës më të rejë për prevenim të zhvillimit të sindromës metabolike është një plan më efikas se sa shërimi pasi të zhvillohet sindroma metabolike. Se sindroma metabolike si një sindrom shumë ekstensive, gjithashtu ka edhe një kosto-efektivitet të madhë edhe efekt anësore të mëdhan nga menaxhimi farmakologjik i saj. Se e përket përfundimit, përmes me i përsërit shumë pikat kryesore, kisha nalë me një pik të fundit, e cila është nevojitet zhvillimi udhërkyes dhe caktun për trajtimin e sindromës metabolike. Kjo sindromë është një patologji e cila është më shumë se shuma e vetme e faktorve të riskut, por ta faktor bashkohen japin shuma shumë edhe japin probleme shumë të mëdha. Më shesh të gjyrasin që me përgëzuar me për një punë shumë të mirë. Prej të për tema, praktishtë të risot, kam prezentu që si kërëtara, ndarë se mentor i kandidatit, dhe më thonë është për tema të mirë, dhe më diskutohet. Dhe më thonë e përgatitur me këtë ato që ka kërkuat për këtë një temë diplome, pashtë të prezentimi ka qenë shumë i mirë, dhe i meriton, dhe më thonë, dresimet e mija praktishtë maksimalit që da ti vendosë edhe në level. Si përsh një për problemeve që u diskutu lidhë me sindromën metabolike, është edhe që është e hipertensionit që mund trajtohet me ose pavarme. Ti si një kiri, një person, që është e kështë vëzu, se shka e kështë e kështë për masat që mund të marë, me që mund që me në diku, në ulljen asaj që përgjën shumë shpesh peshës, është një prej problemeve kërësëve që karakterizmën për sindromën.
një prej masave kryesore, domethënë para se me na mendu për reagim farmakologjik, duhet me qenë ndryshim i stilit të jetës. Pacienti duhet të udhëzohet që me u mundu sa më shumë stilin e jetës që ka pasur deri tash me ndryshu në një jetë të shëndetshëm, pasi që nëse ai stil i jetës ndryshohet dhe bëhet efektiv, mundet me i ulë të gjitha komponentat. Përveç humbjes peshës, humbja peshës e cila është e lidhur me rezistencën insulinike, rezistenca insulinike është e lidhur me të gjitha komponentat të sindromës metabolike, ajo kishë ndihmu shumë me ulë të gjitha komponentat edhe ndoshta në të mësë me pasë nevojë për menaxhim farmakologjik. Mesazh me vlerë, sepse këtu flasim për një trajtim farmakologjik të një sindrome, por që duhet konsideruar si një njësi. Jo trajtim të elementeve përbërës, sepse pastaj rezultati do të jetë i qartë, nuk do të mbërrim ato që ju synojnë. Aq më tepër që është kompleks, për shkak se ka vana që mund të synojnë rregullimin e mirë për këtyre elementeve dhe pastaj përkërsojmë atje. Kështu që menaxhimi i sindromit metabolik është tepër sfidues, megjithatë e ka këtë komponentën kryesore që duhet të fokusohet në pacientin si tërsi, atë sindroma si njësi, jo elementet e veçanta. I ju keni prezentu shumë bukur edhe në librin, edhe prezantimin para nesh sot e keni strukturu që përmendë për Sërbaloni, që rolë në ndodhë me pa të strukturumë, do të që të regojmë për një si të ime angazhim të pashtë të ndim edhe në këtë moment që shpesh po konsiderohet si ceremonial, i bërë dhe kjo është te për i rëndësishë në pastaj në mërësim. Unë u kam diçka tjetër, po shtu, po jo në fjallën për Sërbaloni, për Sërbaloni, për Sërbaloni, për Sërbaloni, për Unë s'kam kushë tjetër me shtu përveç të Arbër me një prej student, me një prej student me të shkërqyshëm. Puna në Arbërin ka qenë shumë e lirë, edhe me pak instruksione ka bërë shumë. Edhe gjithë që ka qenë me kumë shumë Arbër me suksesa. Pacë kemi pasë për mështu pite i kemi kuj parë se marë të kuj në karë pëzën punerë.